Presidenti Hashim Thaçi dhe Kryeministri Albin Kurti ende pa koordinim për politikën e jashtme. Takimi i tyre ende nuk ka ndodhur. Paqartësi ka edhe sa i përket udhëheqjes së dialogut me Serbinë. Derisa Kryeministri Kurti thotë se në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese, qeveria duhet të udhëheqë këtë proces. Nga zyra e presidentit thonë se presidenti udhëheq politikën e jashtme. Analisti politik Artan Muagjiri vlerëson se presidenti Thaçi ka besueshmërime të madhe tek ndërkombëtarët për udhëheqjen e politikës së jashtme, sidomos procesin e dialogut me Serbinë. Presidenti Thaçi ka dy dekada që është pjesë e skenës politike dhe gjatë kësaj kohe ka kriju edhe një lloj besueshmërie nga faktori ndërkombëtar, të cilën kryeministri Kurti do duhet ta krijojë pra prej fillimit, pasi edhe nuk ka një muaj që është kryeministri i Kosovës. Mirë po, mendoj se është gabim që të luftohet fuqia e ndërkombëtare, nëse mund ta them kështu, e presidentit Thaçi me çështje të tilla, sepse kjo besueshmëri mund të fitohet nga kryeministri Kurti vetëm nëse ai shndërrohet në një alat konstruktiv, dhe mirë po jo nëse tenton që ti trondit këto planet ekzistuese gjeopolitike, gjeostrategjike sa i përket rajonit ton. Profesori universitar njëherë është njohës i kushtetutës, Mazlum Baraliu, thotë se në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese, qeveria duhet të udhëheqë dialogun me Serbinë. Kemi edhe një vendim të gjykatës kushtetuese, së fundmi, që ishte produkti një pyetje që është bërë lidhur me atë ligjin dhe atë delegacionin e famshëm që ishte nga informuar nga qeverisë Japan, ku thuhet qartë që qeveria udhëheq, do të thotë dialogun dhe marrëdhëniet me jashtë, politikën e jashtme, ndërkaq presidenti duhet të konsultohet. Profesori universitar Baraliu u bën thirrje presidentit Thaçi dhe kryeministrit Kurti, por edhe përfaqësuesve të tjerë politik, që të lënë anash inatet politike dhe të punojnë për interesin e vendit. Kapricet e tyre ose mospajtimet politike dhe pikpamjet e tyre individuale ti përçojnë në institucione. Do duhet domosdoshmërisht të bashkëpunojnë, sepse kushtetuta implikon edhe presidentin që në 1984 njëra nga pikat kryesore dhe detyrat e tij është që të kujdeset maksimalisht për funksionimin unitetin dhe funksionimin e mbar të institucioneve të vendit, që do të thotë edhe bashkëpunimin ndërinstitucional, po njëta gjë i takon dhe i përket domosdoshmërisht edhe ekzekutivit, gjithsesi kryeministit. Ka vlerësime se është urgjente që të tejkalohen dallimet dhe të ruhet partneriteti me SBA-n. Së fundmi, ambasadori Grenell ka thënë se SBA-t po kërkojnë që taksat e hiqet pa kushte dhe të vazhdojë procesi i dialogut.